Jemi këtu bashkë me Ministrin në detyrë të Mbrojtjes Ejup Maqedoncin në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari me rastin e pranimit të mijëra dronëve Sky Dagger, të cilët janë dronë kamikaz dhe të cilët është dashur që të vijnë në janar të vitit 2026, mirëpo erdhën sot me 8 tetor 2025. Kjo na bën shumë të gëzuar për aftësinë dhe fuqinë e ushtrisë sonë. Përveç se i morëm mijëra dron kamikaz, në të njëjtën kohë i kemi edhe dhjetra ushtarak të Forcës Sigurisë Kosovës, të cilët tashmë i kanë përfunduar trajnimet për përdorimin e këtyre. Me këtë rast du të theksoj që këta janë të njohur edhe si PVP apo të tipit RTF, që do të thotë Ready to Fly Sky Dagger, dhe janë me mjete shpërthyese, të cilët kanë aftësinë që të ndjekin shënjestrën dhe të bëjnë goditjen e objektivave si lëvizës ashtu edhe statik të armikut. Ne jemi duke investuar që ushtria jonë, Forca e Sigurisë Kosovës, të ketë forcë të aftë dhe koherente si me zhvillimet e reja teknologjike, ashtu edhe me taktikat e luftës bashkohore. Pra, dronët kamikaz Sky Dagger po ngarkohen në kamionët multifunksional 8x8 Rheinmetall. I kemi marrë 15 kamion Rheinmetall, 10 prej tyre i kemi blerë, ndërkaq 5 i kemi marrë donacion në vitin 2024. Kjo tregon se gjithnjë më shumë po forcohet ushtria jonë dhe po pajiset me armatim e pajisje moderne. Sot është një ditë e gëzuar për Forcën e Sigurisë Kosovës dhe jashtëzakonshme për mbrojtjen e sovranitetit shtetëror dhe integritetit territorial të Republikës sonë.